Ngjarje horror, nëna godet për vdekje djalin e saj 4 vjeçar, ja veprimi i pazakontë që bën gjyshja. Autoritetet në Texas, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kanë arrestuar një grua që vrau djalin e saj 4 vjeçar në sy të gjyshes së tij. Monica Figuera, e cila është emri i nënës arrestuar, akuzohet për vrasjen e djalit të saj 4 vjeçar, ndërsa në lidhje me këtë rast u arrestua edhe gjyshja e tij. Siç njoftoi policia e qytetit kur ndodhi vrasja, ka qenë Johnson ajo që ka njoftuar duke thënë se vajza e saj kishte qelluar djalin 4 vjeçar. Kur policia mbriti në shtëpi gjeti trupin e 4 vjeçarit të mbuluar me batanie me gjyshen e tij, duke i përshkruar se ajo kishte parë vajzën e saj të shtrirë mbi batanie dhe duke e goditur me thikë. Gjyshja e 4 vjeçarit megjithatë nuk ka reaguar, por është larguar nga shtëpia pas kërcënimeve që ka marrë nga vajza e saj.